rezultatet e zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut në fakt ishin të pritshme, po jo në këto përmasa, pra pritej një fitore VMRO-s në shkallë të gjerë, por është gati në kufit e 50%. VMRO DPN-ja ka 58 mandate, koalicioni Fronti Europian ku përfshihet DBD-ja 19 mandate, LSDM-ja bie e treta. Ka qenë vazhdimisht e para ose e dyta në Maqedoni me 18 mandate, koalicioni Vlen me 13 mandate, e Majta 6 mandate dhe Znami me 6 mandate. Praktikisht shqiptarët me 19 dhe 13 me 32 mandate janë në nivellet më të larta që kanë pasur ndonjëherë, por fuqia e tyre politike është relativizuar si pasojë e numrit shumë të lartë të votave ose të mandateve që ka marrë VMRO-ja. Unë kam lidhje Evi Shkopin nga Shkupi. Evi, pashi ke dhe një kitarë atje mbrapa, i bje kitarës? Jo, e kam dhurat, atë njërë kam arritur dhe tani që të mësoj. E po tash me këtë fitore në VMRO-s që i ka marrë vetë të gjitha me president 60% mandate dhe të gjitha kitarën do mësoni. Se, si mbeti më gjë. Nuk do doja të të komentoj, duhet vetëm të jap informacionin si gazetarë. Atëherë, të të pyes për informacionin. Si u prit e para ky rezultati VMRO-s, sepse pritej një fitore, po jo në këtë përmasa. Këtu në studio, kërë është diskutuar, mendoj rrëth 50, 51, 52, pra brënda këti nivelli mandatës. Si shpjegohet kjo fitore, ka që madhe VMRO-s? Një tregues se VMRO-ja do të kishte një fitore të thellë në zgjedhjet parlamentare, ishte edhe raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale, ku fatë që nga nuk ka kishte një dallim të thellë me kandidatët tjerë nga shtatë që ishin në rrethin e parë. Mund të themi që Sobrania ka shtruar me detale VMRO-s rrugën deri në formimin e qeverisë, sepse tani është VMRO-ja ajo që do të lëvizi gurët e nevojshëm se dhe do të vendosi se me kë do të formojë shumicën ose më saktë shumicën parlamentare dhe qeverisë, sepse VMRO-ja vetëm ka 58 mandate, që do të thotë është vetëm 3 karrike më lart formimit të shumicës, sepse shumica formohet me 61 deputet, kështu që më shumë aludime ka për bisedime me... Këtu doja të pyesja, Shkopi, kam një pyetje. VMRO-ja do të marri pa tjetër një grupim shqiptarë në qeveri? Sepse ajo mund të bëj dhe me partitë tjera që janë, që kanë fituar. Mund të bëj edhe duke përfshirë Znam dhe Të Majtën. Në gjitha të të aludohet që në rrethin e parë. Sa po mbaroi rrethi i parë zgjedhjeve presidenciale me Skoski pikërisht në fjalimin, që kishte, nuk la pa përmendur se kishte realizuar një telefonat me Erben Taravarin që është në koalicionin e Vlen, ku janë partitë opozitare shqiptare, duke uruar për rezultatin që kishte në raundin e parë, por gjithashtu duke uruar edhe formim të qeverisë ardhshme që la kuptohet në një farë mënyre se vetëm kishin shpresa apo kishin realizuar ndo një loj bisedimi. Dhe pikërisht mund të formoj me shumitën, mund të formoj shumitën në partitë maqedonase, por duhet pasur parasysh se në një shtet multietnik si që është Maqedonia duhet formohet edhe një shumicë në badenter. Pra shqiptarët janë një lloj detyrimi, po e quajmë për balancat nacionale brenda Maqedonisë. Pra një grupim shqiptar do jetë patjetër. Jo, edhe një pyetje kam për Shkopin. Deri tani ka informacione se çfarë ka ndodhur mbas rezultatit, pra me kë po negocion VMRO-ja apo nuk ka asnjë informacion? Udhëfia e VMRO të përmënes të të është mbledhur dhe ka formuar le temi fornizat në bastat të cilave do të realizoj bisedimet me të gjitha partit opozitare që shkanë tektuar, që se i kanë përjashtuar partit që veç më kanë qënë në pushtet, me të cilët do të bisedoj pra për të formuar shumë i të nëre. I ka përjashtuar partit që kanë qënë pushtet, pra në këtë rast i bje që dhe Fronti Europian është i përjashtuar. Nuk i djetë asë njërë zhvillimeve politikës e si do të vazhdojmë, me gjitha të retorika në basë të të cilës janë formuluar fjalimet nga ana e drejtuesve të VMRO dhe VMNS, ka qenë që ne do të bisedojmë me të gjitha partitë opozitare. Tani, larkë syve dhe medjave, syve të opinionit dhe të medjave, që arkullojnë informacione që në fakt është dëshmuar edhe në ngjarjet kaluara, që ku ka zë nuk është pajgjë që edhe po realizohen veçmë bisedime dhe takime, me gjitha të zyrtarisht nga Bilal Kasami sot, nga Lëvizja Beca doli dhe ta që nga e hëna intenzivisht do të fillojnë në bisedime, sepse partitë opozitare do të fillojnë edhe të formojnë grupet e punës me të cilat VMRO dhe VMRO-ja do të duhet, do me thonë, të takohet dhe të realizojnë bisedimet. Dhe i pyetit fundit, duket se në pik pyetje është dhe shumica kushtetuse. Apo VMRO-ja është e qartë që s'ka nevoj për ndryshime kushtetuse dhe s'ka ndërmën t'i bëj? Ndryshime kushtetuese janë pikërisht edhe dilema me madhe që ka qenë edhe në retorikën gjatë fushatës zgjedhore, sepse
qëndrimi i vomëro dhe pëmënes është pikërisht që ndryshimet kushtetuese duhet jenë kushti i fundit që vendos Bulgaria sa i përket integrimit, rrugës integruse, po. Por, thonë që janë, do të bëjnë çdo hap të nevojshëm që vendi të adhurojë në Bashkimin Evropian, por duke pasur gjithmonë më të rëndësishëm dhe parësor që të mos cënohet identiteti dhe integriteti i qytetarëve të Maqedonisë. Kështu që do duhet ta shohim, Gordana Siljanovska është shprehur se votim ndryshimet kushtetuese do t'i aprovojnë në rast se të njëjtat votohen në kuvent, ku shumica është e VMRO dhe POMNES. Megjithatë, ka thënë se sa i përket sepse dilema ka qenë edhe për marrëveshjet ndërkombëtare që ne do t'i shfuqizojmë, siç ishte thënë më përpara në deklaratat e tyre. Dhe pikërisht Siljanovska ka bërë të qartë se nuk do t'i referohet në asnjë dalje të saj Maqedonisë me emrin kushtetues, Maqedonia e Veriut, por vetëm Maqedonia. Po, mos u largo, shkopi moment, kishe, Fationa, ke një pyetje? Jo, në fakt, kisha edhe një pyetje, në fakt. Maqedonia ka një sistem, duke qenë se shtet multietnik, ashtu si dhe kolegja e tha, ka një sistem shumë interesant përsa i përket asaj që shuhet shumica e badinterit. Çfarë do të thot badinteri? Ka një votim të dyfisht, për ligjet të cilat lidhen me gjuhën, me etnin, me kulturën, përveç se shumicës e përgjithshme që duhet marrin parlament, duhet kenë edhe shumicën e deputetve etnik, do me thënë nga një etnik tjetër përveç asaj maqedonse. Nuk e di në fakt, dhe pyetja ime do t'ishte me koalicionin Vlen, që me shumë gjasa do t'i bashkangjitet edhe VMRO-s në këtë qeverinë e re, a do t'arrije të kjo shumicë e deputetve minoritarë ose të etnisë jo maqedonse? Po, qoftë dhe një minorancë blokuse. Blokuse, po. Për momentin kjo është edhe një paqartësi dhe një dilemë që po qarkullon në opinion, sepse nuk dihet, duke qënë, duhet pasur parasysh të Bashkimi Demokratik për integrim në koalicionin që ka formuar të quajtur Fronti Evropian, ka nga partitë bosnjake, të romëve, do me thënë, janë shumë parti që përbëhen apo nga entitetet të ndryshme. Kështu që është ende e paqartë nëse sigurohen votat e nevojshme pra për badenterin në rast se koalicioni do të bëhet me Vlenin. Shkopi, faleminderit. Pra kishim Evi Shkopin nga Klan Maqedonia në Shkupu, nuk do të hap këtë temë për arsye se do merrem javën e ardhshme në varësi dhe të zhvillime, pra si do kompozohet qeveria dhe negociatave që po bëhen. Unë falenderoj 5 të ftuarit për bisedën e sotme, ne kalojmë spotet e dyta publicitare në pjesën e tretë. Thash një histori e të enjtë, është Damiano Galimberti, një prej autoritetet mjekësisë, po e quaj disi rrisi në Itali, i cili vjen dhe në Shqipëri në Bambu Longevity Clinic, i cili ka publikuar librin Dieta e ADN-s. Si pas ti, analizat e ADN-s që mund të të bëjnë, që ka filluar vitet e fundit, mund të të bëjnë të zbulosh defektet e lindrua, pra defektet trashguar të njeriu, të japin dhe mundësin që t'i mbash ato në kontrol. Nuk mund ndryshojnë kur, sepse ADN-s është pa ndryshushme, po mund të lejojnë që t'i mbash në kontrol për të zgjatur jetën. Ja që farë thot doktor Damiano Galimberti, me njerë mas po të e publicitare.